Bashk nuk na lan, trego se ende me do. Valon, qysh m'bo krejt qëta shqiptarë të vjedh spote. Thash, hajt ja vjedh edhe unë qësaj Rovena Stefes, masi a din po, zaherë dhe kjo Rovena ty vjedh spotet, e hajni, hajni, s'po muj e vjedh. Po jem tu lyp producent, gjithë kam ma boj spot, unë e katëron, po kërka si të mujt me Hajde, gjithë. hajde më shëri, hajde, hajde, hajde CD-ja, hajde konga, hajde spote, hajde më shëri, a, Ty, mas pari, si jam ishteri, po Feride ka menin e Fedim Trasin shkort. A, mirë, Ferid, për çka je interesume, më shumë? Për çka jemi interesume? Po si të shqiptarët me bo muzikë, me knu, qështu estradatore. A, mirë, e, çfarë lloje genre më shumë ti do me knu? Allah hile, çfarë më kishe propozu? Po, që une për shembull kam Kërikika për me knu kongë zbavice. Kam edhe Lisiçarka. Lisiçarka? Çka i bjen kjo Lisiçarka? Lisiçarkat janë... A, s'e dina? Jo, vallahi, nuk e di. Këpurdhat lisave, që dalin këpurdhat në për lisa, me angli vorën, me pa çfarë kongë të malësisë kënon, e dje këta. Allah hila, e në një dashuris, a ki? Kam edhe fotografinë e dashurisë këto. A po, e valla unë e kam i kongë dashuris. Lujmi, lujmi, a, e durët e holla, a, e durët e holla. Qa bo, si bilbili, a, në permolla. Stop, stop, stop. A, në permolla. Stop, stop, stop. Ti sorrat për të që lë më bilbilat. Ti, a penis çfarë zoni? Po nati vallaj, se mu meda më ka thonë bëll mirë këna për ti unë s'ni. Po, për me kjo? Po dhe për me? Mirë, a pedon një lisi qark, e hanë ti një lisi qark, ti e kënë kongën, unë e ta bëj spotin. E valla po, unë e kësha kënu. Që, veç i marrë, një femë shtu. Po? E qka je të bo qështu? Qështu kënohet konga? Nga be, nga, këshër. E qka me nguti kur gjua si e ka fol? Po, ani po këshër me sy, unë e bëj spotin, ti e kënën kongën. A po merr vesh? A po? Po, po, hajde. Edhe ti lun me qëto tesha. O, qështu vesha? Ja, vlla, nëse hatë, fshesh, qështu vesh, farë ndusi krejt këngëtarët me dalë desh të lak, e se qështu që, a din se unë ma shumë se tana këngëtarët kam qështu, apo din? E çka ki ti ma shumë se këngëtarët? Po jam vesh. Po, ato janë desh, ato e kanë cullakin ma shumë se ti. Po, po që aty s'ki faj, veç a ki pa kur t'i vesin ata, kur e realizuat spotin, a e thët e realizova në deti. Po çfarë deti e marrë një kade mushi në ujë, pup, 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 edhe marrë të zatë të kuj shite qisën që aty, të një masa ne dalim pi kade dhe marrë një fem, prrr, kështë pejteri i flak. Edhe i nalë tryma, i jetë spoti pa bo, edhe i nalë fryma, po. Po, valla, i gjashtë që, ata të knoj playback, a ki pa, a unë e krej live. Playback? Po. A din të mos po, çka do me thonë playback? U, që është s'di, po që do me thonë? Çka do me thonë? Që, do me thonë e gatë, e bukur, flokët e gata. Oj, oj, fiqiri, oj, fiqiri. Playback, playback, do me thonë, më konë original, sa ma original. A ke po, Hajde, bre. sikur ajo Zajmina që, jo që ashtu sikur Zajmina, ketë me silicon. Siliçka? Con. Con? Silicon. Hajde besoj që ashtu më kanë shkruar në tekst, s'ka lidhje. Allahila. Po. Ani, ani, veç asi. Të në që, të fotografiat aty, a ke pa që mi kanë bo? Po, po, në për koncerta kështu. A, në për koncerta? Ku kom qëllu prej Qysh do me knu? Një gëm për kom qëllu një koncert, aty kishe pe bojmë live. Aha. Vish këtë nalë, struja, aty, zumet, ajo. Stop, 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 atë me nej sorën feta, shkoj, nalë. Se me të me nej sorën feta. Jo, me veç i metim ke. Çfarë zhandre tjera dhe me knu? U, të një farë zhandri, ma sport e kënej qëtë zhandrin. Ha? Keshë! Jes, tash ti po kesh. Keshë, veshë! Se a, hana më kesh. pshesh, blej Mercedes! Mirë, mirë, në rregulla. Hajde, ke që spot për me ta bo, kushton për shembull me marr lesi qarka me ongë, livorët lesi qarka, Po? kushton 125 centi. Po? Me të inqizu kongët kushton 20 euro 25 centi. Hajde de! Me aranzhu kongën kushton 50 euro 25 centi. Ah. A më nga mirë, me ta bo spotin këtë, të kushton 99 euro 25 centi, zgate për 2500 euro. Krejt ma ke ftjell që tash. Ta kom pështjell? Po se më ka të marrë vesh diçka. Vesh 2500 euro mëse ki fort shtrajti. O, katunar, o, kryte katunar. Ku ke pa mas diti në Kosovë e kom? Hajde de. Pa, normal, se ti katunar të Qysh me qilë sa ndora, qysh 2500 euro? Me kalic, edhe zallin kalic, edhe kacin, me spotin me ta bo. Çfarë qysh? Spotin ma bo? Po. Mëre, mëre, katunar. Qa ki? Unë katunara? Po dhe ti katunar. Unë, unë katunar që ta, ta një Prishtinën n'gishta. Ti e katunar. Unë më pas jam katunare, dy herë më konë Prishtinë. Oh, Po në herë bili komplet dy qebapa. bra, bra, bra. Po dhe? Po të pa në herë komplet dy qebapa, në dytën herë komplet një picë edhe kokërdhia të Ulqinit, edhe a ki po edhe ati speca për ndryshe pjo thëshin paparona. Po, po, ti, ti, do më thonë, ti qytetare, unë e katunar. A, pse, pse ta di Prishtinën në gishta, ti e, e sta rrugë logjika. Fiqira s'shkon. A, a din që unë e di mas pari ko stacioni autobusave, e di ko, po, po, e di ko është e, stacioni, stacioni i policisë, e di ko stacioni i spitalit, edhe këtë e di, plus, plus, teshat e ble, e ble vetën, e? Allah hile, pse mu kush mi bleu, vet, sanallet vet, fistonin vet, flokt Ah. vet, krejt i kom ble vet. Pa sho, pa sho që ke ble vet, që të, që të ma ngosht, që të ma gjanë po t'vjetë. Pa një desho këtë poshtë ma mirë, ma ngosht. Po dhe, me, me moj dje se luan Krasniqe në brezat e poshtë. Po dhe jesi bili qkopci. E mirë, mirë, a, ajde më spesgon mbi, a, a piqet paret, e, edhe une ta bëj spotin. Ndesh me mbri kulminacionin e estradës kosovare. Pare t'i jepi kur dalim, se që tash jo, se s'po të besoj. Për një me? Po, Okej, a po do me mbri kulminacionin e po, estradës? po, po, kulminacion. Pret, pret vesh pak qëto. Hajde për zetë inshallah pe mrrijat kulminacion. Si vallaj ko me kallë këtë estradën. Qëre, mare, qëre. Qa auto për umëre? Që e ki qëtu kulmi, kulminacionin e estradës kosovare. S'ki faj mirë e ki. Hajde, hyp këtu, unë të prejtë qëtu, me me dhënë paret, edhe Po, e që të e, hipi, e mri kulminacionin. Opa, 2500 aty është. Hyp, hyp, mena, hyp, mena, ti, a po do me mri kulmi, kulminacionin e estradës. Po, mërë që Hyp, shio mena, që, hop, hop, sa hop. ma shumë, që valla e kom rri. Ku, ku, valon, po ja kemi qu part me MoneyGram, e provizioni ullë për 10 minuta në ven ja qanë. Ah, Valon, Bravo. malshaj mjekër qaj mu. Por të kujtove që pja jepi, po s'ja jepi ju nëse hot pshesh. Që më i Se herë, di unë e hap sheshin ajo vesh mjekrën të arshoj. mjekër ma shaj pa i blej zhiljet e hjekin shkëlla.